edhe e kam kam bërë çdo gjë për të qenë sot prezant këtu, sepse ky është një moment tepër i rëndësishëm, jo vetëm sepse është i përvjetor i rëndësishëm, por mbi gjitha sepse vendi është në një situatë kritike, është në një udhkryq nga e cilë jam i bindu që ne do dalim me sukses, falë ndërgjegjësimit tashmë të gjithë qytetarëve të Shqipërisë, se vota është gjë më e shenjtë që ta kanë. Zoti president, një nga emrat që familjarët kanë akuzuar për dy prindërin e 70 gram Ozruçi, a ndjeni ju faj që me vota tuaja është gjetur kryetari i kuvendit, a keni sot një ndjesë për familjet e katër dëshmorëve? Unë çdo përgjegjësi edhe çdo problem që kam do ta shlyej të mbrojtjes demokracisë dhe të votës lirë gjithë qytetarëve shqiptarë në 25 prill. Kështu do nderojmë edhe kujtimin e Avzinelës. Kështu do nderojmë edhe kujtimet e gjithë atyre klerikëve të jashtëzakonshëm, patriot të Shkodrës dhe gjithë Shqipërisë që u martirizuan nga regjimi më totalitar. Nuk e di se cila është përgjegjësia ime. Unë jam një student i dhjetorit dhe kam thënë dhe më parë, nuk i kam takuar shtresës së nderuar të përsekutuarit politik, sepse nuk kam qenë i tillë, por kam qenë i bindur në padrejtsinë e atij sistemi që s'mund të toleroj më dhe gjithmonë kam qenë nanën e demokracisë. Gjithmonë kam qenë nanë e zjet lira, gjithmonë kam qenë për integrimit të Europian, asnjë nuk kam qenë për kapjen e shtetit dhe zëdhënës i kapëzve të shtetit. Unë nuk jam këtu të caktoj rolin askujt. Unë jam këtu të bëj qartë çdo qytetar i Shqipërisë, ai është zoti i vendit të tij dhe kjo gjë materializohet përmes votës së tij. Sepse për të folur edhe gjatë komunizmit nuk është se shkodërante shqiptarët nuk kanë folur, e dini që edhe atëre qakullonin shumë barceleta apo jo. Por pamundësia për të votuar na solli apo e dim të gjithë. Tani kemi një mundësi të jashtëzakonshme, kemi votën tonë, prandaj fuqinë e kësaj vote ta përdorim për të mbrojtur demokracinë të ardhmen, për të mos lejuar më shpopullimin e Shqipërisë, për të mos lejuar më largimin e shkodranëve, të vlonjatëve, për të zvendësuar ata